Përveç kësaj, në mbledhjen e ardhshme të qeverisë, e cila do të mbahet nesër, do të miratojmë projekt ligjin që do t'i hap rrugë rritjes së pagës minimale në 264 euro bruto apo 250 euro neto dhe heqjen e tatimit për 250 euro pagë. Pra, edhe do të arrisim pagën minimale, edhe do të alirojmë nga tatimi. Fiks, si që kishim premtuar, e si që shkruan në faqen 19 të programit zgjedhor e faqen 8 të programit qeverisës. Kështu sigurohme që ata që kanë paga më tulta dhe të kenë më shumë para në fund muajt. Nga rritja e pagës minimale dhe të përfitojnë rreth 100.000 punëtorët Kosovës, kurse prej heqës e shkallës e partë atimore dhe të përfitojnë të gjithë punëtorët.